aty ishin edhe 9 deputet të pakicave. 2 bosnjak, 2 turq, 2 egjiptian, 1 serb, 1 rom, 1 ashkali, i falenderoj që të gjithë pra secilin e secilin. Mirë po, ky proces nuk arriti ta konsumoj as raundin e parë, me që munguan që të gjithë deputetët e partive opozitare, PDK, LDK e AK, dhe partia e cila vazhdon të dirigjohet nga Beogradi, Lista Serbe. Nevojiteshin së paku 80 deputet pjesëmarrës në mënyrë që të plotësohej kvorumi. Të gjithë e keni parë mbrëm pamjen e seancës plenare të Kuvendit të Republikës. Kush ishte në qendër. Kush nuk ishte në qendër, nuk ishte fare sepse nuk erdhi. Asnjë deputet i cili mungoi nuk e ka njoftuar kryetarin e Kuvendit, zonjën Albulina Haxhiu, për arsyeën e mungesës. Prandaj tash kjo lëndë është në gjykatën kushtetuese. Është obligim kushtetues i deputetëve që të kryejnë detyrën e tyre për çfarë i ka zgjedhur populli i Kosovës në zgjedhjet e parakoshme të jashtëzakonshme të 28 dhjetorit 2025 dhe të vinë në vendin e tyre të punës në seancat plenare dhe aty të marrin pjesë e të votojnë. Tash ndodhemi në një situatë kur unë nuk besoj që mund të flasim për zgjedhjet e reja pa e thënë fjalën e vetë gjykata kushtetuese, meqense kemi mos pajtime dhe kërkesë para tyre. Ata kanë një materie të cilën tash duhet ta trajtojnë. Deputetët që u zgjodhen për 4 vjet në legjislaturën e 10 nuk i mbushën as 4 javë të detyrës së tyre dhe sot mëngjes unë njoftuam nga mediat që me dekret është shpërndar Kuvendi. Neni 86, paragrafi 6 i Kushtetutës parashikon se Kuvendi shpërndahet nëse në votimin e tretë asnjë kandidat nuk zgjedhet president, pra asnjëri nga kandidatët nuk i merr 61 vota. Ne nuk kemi mbrirë atje. 2 kandidatë ishin mbrëm, Glau Konjufsa dhe Fatmire Mulhaxha Kolçaku, mirë po nuk u konsumua as raundi i parë e LRM i tretë. Nga formulimi i kësaj dispozite, pra neni 86 paragrafi 6, del qartë se shpërndarja e Kuvendit lidhet drejt për drejt me përfundimin e procedurës votimit. Pra pasi të jenë zhvilluar 3 raunde votimi dhe votimi i tretë të ketë dështuar për të zgjedhur presidentin. E mbrëm, ne vetëm sa filluam me raundin e parë e kurs si pas nenit 82 paragrafi 3, nëse brenda 60 ditësh nga fillimi i presidentit, por nuk arrin që të zhvilloj votimet për shkak të mungesës së kvorumit. Në një rast të tillë, votimi i tretë nuk mbahet dhe si pasojë kushti formal i nenit 86 paragrafi 6 nuk përmbushet, sepse procedura e votimit nuk ka arritur deri në fundin e saj. Për këtë arsye, vetëm mbi bazën e kësaj dispozite mund të bëhet shpërndarja e Kuvendit. Duhet të ketë dështim në raundin e tretë që të shpërndahet Kuvendi dhe të përgatitemi për zgjedhjet e reja. Megjithë këtë, mungesa e kvorumit mund të krijojë një bllokim procedural që e pengon Kuvendin të përfundojë procesin e zgjedhjes së presidentit. Për të shmangur një bllokim të tillë institucional, Kushtetuta parashikon mekanizmin pra të nenit 82 paragrafi 3, i cili vendos kufirin maksimal prej 60 ditës nga fillimi i procedurës. E nëse brenda këtij afati presidenti nuk zgjedhet, atëherë krijohet baza kushtetuese për shpërndarjen e Kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve. E ju e dini që sot është data 6 mars, nuk është data 5 maj. Po të ishte data 5 maj, atëherë do të ishte arsyeshme që filloi procesi i zgjedhjes së presidentit, u përmbush kriteri garës Glau Konjufsa, Fatmire Mulhaxha Kolçaku, 60 ditë nuk arritet që ta zgjedhet, filluat me datën 5 mars,
Ja ku jemi të data 5 maj dhe rrjedhemi shpërndat kuvendi. Mirë po nuk jemi pas datës 5 mars në 5 maj. Pas datës 5 mars, sot jemi në 6 mars. Dhe nuk është përmbushur kriteri prej 60 ditësh. Nëse votimi i tretë, vetëm në rast se mrrim të votimi i tretë, nëse votimi i tretë nuk është zhvilluar sipas nenit 86 paragrafi 6, por kanë kaluar 60 ditë, nga fillimi i procedurës shpërndarje e kuvendit mund të mbështetet në nenin 82 paragrafi 3. Nëse nuk është zhvilluar votimi i tretë, sipas nenit 86 paragrafi 6 dhe njëkohësisht nuk kanë kaluar 60 ditë nga fillimi i procedurës sipas nenit 82 paragrafi 3, atëherë nuk ekziston baza kushtetuese për shpërndarjen e kuvendit. Në një situatë të këtillë, dekreti për shpërndarjen e kuvendit dhe shpalljen e zgjedhjeve nuk është kushtetues, sepse kompetenca për shpërndarjen e kuvendit mund të ushtrohet vetëm në rastet e paracaktuara shprehimisht nga kushtetuta. Andaj, të dashur qytetarë, të nderuar gazetar, kjo përbën edhe një tjetër lëndë për gjykatën kushtetuese. Le të presim me qetësi dhe durim, ndërkohë që qeverisi mbar e mirë si gjithnjë. Mirë po, ajo që më duhet të pararoj, se na u pamundësua, është një seancë e kuvendit për sot pasdite. Në orën 14 ka qenë planifikuar që kuvendi të mbajë edhe një seancë në të cilën do të ratifikojë pamundësohet realizimi i këtyre projekteve dhe përfitimi i 121 milion eurove për qytetarët e Kosovës. Të dashur qytetarë, të nderuar gazetar, unë më herët kam pa gatishmëri për zgjedhje, por nuk kam pa zell për zgjedhje, treja, të përsëritura. Tash po shoh edhe zell për zgjedhje, treja, të përsëritura, të cilët do të na marrin kohë më shumë. Do të mund të jenë zgjedhje, nuk do shoh qysh tash se qysh do të mund të jenë edhe zgjidhje, për shkak se bëhet fjalë për kvorumin prej 80 deputetëve vendosall që duhet ta sigurojmë bashkërisht të gjithë. Nuk mund presim që fillojmë zgjedhjet e reja në fushata të përsëritura, ku tash duhet të themi që unë i marr 80 deputet spaku. Pra, nuk është çështja të 61-shi, është çështja të 80-shi, që i bie 2/3. Dhe në këtë situatë unë nuk besoj që zgjedhjet e përsëritura janë zgjidhje e re. Përkundrazi, do të ketë një lloj vazhdimi të agonisë legjislative, institucionale në përgjithësi, që është e panevojshme përveç se e padrejtë. Dhe spaku zgjedhje do të kushtojë 10 milion euro. Vështirë të nxjerremi edhe me i palë zgjedhje tjera pa 10 milion euro. Për ta përsëritur rezultatin. Mund të ketë ndonjë lëvizje të vogël, po nuk shoh diferenca të mëdha. Prandaj po e presim aktgjykimin e gjykatës kushtetuese në mënyrë që për brenda këtyre 60 ditëve, duke filluar nga mbrëm, ta përmbyllim procesin e zgjedhjes së presidentit të Republikës. Prej se e kemi votuar buxhetin në lexim të dytë, unë jam përpjekur me krejt çfarë mundem me di që të merrem vesh me partitë opozitare. Dhe më duhet të them që atmosfera tash është ndryshe. Qasja e kryetarëve të opozitës që i kam takuar, edhe të PDK-s, edhe të LDK-s, është ndryshe prej vitit 2025. Atmosfera është konstruktive, diskutimet janë korrekte. Dhe unë i falenderoj edhe kryetarin Bedri Hamza, edhe kryetarin Jomir Abdigjiku për këtë qasje të re. Tash edhe takohemi edhe bisedojmë. Me kryetarin Hamza jam takuar 2 herë, me kryetarin Abdigjiku jam takuar 3 herë. Vjen keq që nuk kemi takuar në 3 ditët e fundit. Pra, që nga partje nuk pranonin që të takoheshim më. Unë u thash që nuk ka ndonjë gjë të keqja, ndonjë dëm nëse takohemi. Por unë i falenderoj edhe për një gjë tjetër, se edhe kur jemi takuar, kemi komunikuar me njëri tjetrin me telefon, nuk i kemi as sekretarët, as asistentët ndërmjetësues. Pra, midis 2 kryetarëve të partive opozitare, PDK-s dhe LDK-s, dhe meje nuk ekziston ndërmjetësuesi. Dhe kjo është një
shej mirë i parlamentarizmit, i bashkëpunimit politik në Republikën tonë. Por atmosfera e mirë nuk garanton marrëveshje, nuk sjell hapa konkret dhe ky është realiteti që ne jetojmë ne sot. Asnjëherë prej asnjërit prej tyre nuk mu tha asnjë emër për president. Presidenti është emri i përveçshëm. Pra, si të ecim përpara nëse askush nuk thot asnjë emër. Piknisja ishte presidentin konsensual. Dikush i cili do të arrinte që të siguroj quorumin e madje edhe më shumë se aq. Natyrisht, familja Jashari, natyrisht Murat Jashari. Por nuk arritëm tek ajo pikë. Unë jam i bindur që nga familja Jashari do ta kishim presidentin i cili zgjedhet në raundin e parë me numër 3 shifror të votave për herë të parë në historinë institucionale e parlamentare të Kosovës. Mirë po, nuk arritëm aty. Kur nuk u e bëhe mundur që të kemi një figurë konsensuale, atëhere mua mu tha nga kryetari i PDK-s, atë që ka deklaruar publikisht, se ata kërkojnë që 2 kandidatët për president të jenë të propozuar nga PDK-ja dhe njëkohësisht të bëj marrëveshje politike ku garantoj që ato do të votohen në mënyrë që njëri prej tyre të zgjidhet. Unë ja kam shpjeguar me shumë dashamirësi kryetarit Bedri Hamza se një gjë e tillë është e pamundur për mua si një kryeministër demokrat dhe si kryetari i lëvizjes së vendosjes e cila ka statut të saj, në të cilën nuk lejohen blanko marrëveshje. Nuk mund të bëj marrëveshje pa u ditur emri. Dhe e falenderoj kryetarin Hamza që ka pasur mirë kuptim për këtë reagim timin. Nuk është e mundshme që në kryesinë e lëvizjes së vendosjes kryetari të propozoj kërkesën e PDK-s që 2 kandidatët t'i marrin nënshkrimet e vetëvendosjes, njërit prej tyre i duhen 30 nënshkrimet e vetëvendosjes, tjetrit i duhen së paku 8, ata 22 kanë. Shpresoj që i kanë 22, po së paku 8 vetëvendosjes. Pra nga vetëvendosja kërkohej që t'ja jep 38 nënshkrime të deputetëve të saj, 2 kandidatëve të PDK-s dhe më pastaj ta garantojmë që s'paku njëri prej tyre, s'paku në raundin e 3 i merr 61. Këso marrëveshje politike nuk mund bëj. Përbes njeriu këso marrëveshje vështirë bëj me vetveten. Lere më me dikë tjetër, e lere më me dikë nga një parti rivale tjetër. Po unë e falenderoj kryetarin Bedri Hamza që ka pas mirë kuptim për mospranimin tim. Dhe kur s'më dhan emra, thash hajt të provoj t'ja jap unë në emër. Ju thash Andin Hoti. Andin Ukshin Hoti. Duke pas parasysh për i familjes që vjen, Ukshin Hoti është unik. Për nga filozofia politike, ne nuk kemi një mendje tjetër të ngjajshme, jo vetëm në Kosovë, por në barë kombin shqiptar që nga lufta e dytë botërore e këtej. Andaj, Andin Ukshin Hoti ishte një propozim i ynë, që së paku të fillojmë të diskutojmë. Nuk u pranua. Dhe jo vetëm që nuk u pranua, por nuk u pranua as kemi takime më tej që të flasim për emra të tjerë. Mirë. Nëse nuk bën Andin Hoti, ma thuaj një emër tjetër, nuk mu tha asnjëherë. U kërkua vetëm të nënshkruajën çek blanko aty. Marrëveshje pa emra, po me zotim absolut. Më vjen keq, po s'është e mundur. Me gjithë vullnetin tim që të ecim përpara, po kjo nuk është rrugë e mundshme. Ndërkaq me kryetarin e LDK-s kemi diskutuar për shumë zhvillime politike në Kosovë. Ata thanë që ne kemi 15 deputet, pra në rastin më të mirë mund t'ja mbledhë një kandidati gjysmën e nënshkrimeve të nevojshme. Unë kam shpreh gatishmëri, qoftë kryetarit Hamza të PDK-s, qoftë kryetarit Abdi Gjiku të LDK-s, që nënshkrimet e nevojshme
që mund t'ju nevojiten për kandidatë e tyre, t'u asigurojmë ne vetëvendos. Nuk është pranuar një gjë e tillë, pra nuk kanë mbledhur në nënshkrime të vetat për propozime të vetat. Nuk kanë dhënë në nënshkrime të vetat për propozime të tjetërkuj. Nuk kanë pranuar në nënshkrime tonat për propozime të tyre. Nuk kanë pranuar as ndihmën tonë në formë të nënshkrimeve për propozime të tyre që mund të jenë edhe jashtë partive të tyre. Dhe gjithashtu nuk janë përpjekur që me njëri tjetrin ta bëjnë një kandidaturë të përbashkët, sepse dhe kjo është e mundshme. 22 plus 15 bëjnë 37, mos e mjaftueshme. Edhe nëse disa s'ti japin në nënshkrimet, PDK dhe LDK kanë mundur ta nxjerrin një kandidat. Kur ja shtojmë edhe 6 deputet të AK-s, 43, kjo është mos e mjaftueshme që ta kenë një kundërkandidat. Nuk ka pasur fare interesim edhe vullnet, prandaj më vjen keq që atmosfera e mirë që kishim nuk u përkthye as në hapa konkret se lëre më në marrëveshje e cila ishte e nevojshme. Dhe ju e dini se çfarë bëm ne? Të vetmen gjë që mund ta bënim. Ta nxjerrnim ne një emër. Glau Konjufsën nuk e kemi nxjerrur 30 ditë para ditës së djeshme. Po më pak se 30 orë para ditës së djeshme, kur u thirr seanca afër mesnatës. Ne kemi dashur që t'ju japim shans të tjerëve. Por në të njëjtën kohë nuk kemi dashur të hyjmë në 24 orëshin e fundit pa pasur asnjë emër askush. Se nuk është mirë për shtetin e Kosovës. Po hin në 24 orëshin e fundit për zgjedhur president dhe askush asnjë emër. Prandaj një ditë para ne e nxorrëm Glau Konjufsën. Mirë po, ju e keni parasysh. Veç me një emër kandidat për president nuk është e mundshme që të filloj seanca. Duhen 2 emra që përbëjnë minimumin e garës dhe më pastaj fillon seanca. Dhe nuk e nxorrëm më një herë Fatmire Mulhaxha Kollçakun. Diskutuam gjëre gjatë në kryesi e në grup parlamentar. Dhe përderisa Glaukun si emër kandidat për president e nxorrëm më pak se 30 orë para skadimit të afatit, kundër kandidatin e tij, Fatmire Mulhaxha Kollçaku, e nxorrëm më pak se 3 orë para skadimit të afatit. Sepse nuk dëshironim që t'impononim dikuj tjetër shumë herët emra. Kur u pa që është e pamundur të marrë ndonjë emër, qoftë prej kryetarit Bedri Hamza, qoftë prej kryetarit Lumir Abdigjiku, vetëm atëherë ne kemi nxjerrë emra. Unë kam pritur të më japin ata emra, nuk më dhanë emra. President pa emër nuk ka. President anonim s'është e mundur. Edhe tash ndodhemi në situatën në të cilën paçka se unë i takova kryetarët e 2 partive opozitare për 12 ditë ma shumë e ma shpesh, komunikova më dendur e më intensivisht se në 12 vjet të fundit, megjithatë konstruktiviteti dhe korrektësia nuk prodhuan marrëveshje. Andaj në këtë situatë të nderuar gazetar, të dashur qytetar, konsiderojmë që i kemi 60 ditë në bazë të Kushtetutës së Republikës së Kosovës që ta bëjmë një zgjidhje e të mos kemi zgjedhje. Ta bëjmë një zgjidhje të re që të mos kemi zgjedhje të përsëritura. Faleminderit edhe një herë për vëmendjen e durimin e tash do të mund t'ju përgjigjem pyetjeve tuaja. Përshëndetje kryeministër, Shqipëron Xhema prej Kallzo.com. I kam 2 pyetje për juve. Thotë që dekreti për shpërndarjen e kuvendit është lënd për gjykatën kushtetuese, a e keni dërguar në gjykatë kushtetuese dhe nëse mundin të me ndo me neve cilat sakt janë kërkesat e juja, edhe e dyta po përmendni 60 ditëshin që parashihet në kushtetut, megjithatë nuk po folni edhe për 30 ditëshin para përfundimit të mandatit të presidentit, derisa pas takimeve me kryetarët Abdigjiku e Hamza keni deklaruar që po punoni që ditëve të fundit për me evitu zgjedhjet. A ka ndrru diçka sa i përket kësaj në kohën e fundit, edhe cili është sakt
interpretimi juaj për 30 ditën që ka përfunduar mbrëm. Faleminderit. Së pari, besoj që parafërsisht në këta minuta është duke u dorëzuar në gjykatën kushtetuese lënda dhe unë besoj që ata që e dorëzojnë e që janë ekspertë të fushës do të mund të japin hollësi për adresimin. Unë besoj që 60 ditë që ka filluar të rrjedh dhe tashmë ka rrjedhur një ditë, por 30 ditëshit që ju referuat ju është për të filluar procesi, jo për të përmbyllur ai. 30 ditëshi është edhe fillimi edhe fundi i trajtimit, nëse të 3 raundet zhvillohen të njëjtën ditë. Pra, kur ne kemi biseduar me kryetarin Hamza dhe me kryetarin Abdigjiku, ne kemi menduar që do të ketë një ditë të vetme të zgjedhjes së presidentit. Dhe në këtë kuptim, gjithçka të kryhet me 4 ose me 5 mars. Mirë po, ne megjithatë e filluam procesin dhe tash i kemi edhe 60 ditë të tjera për ta përmbyllur atë. 30 ditëshi i referohet fillimit të procesit. Po ku ka më mirë që fillimi dhe fundi të jetë njëjtën ditë. Por në këtë rast, ky nuk është rasti. Leonita Bajrami, Top Channel. Kryeministër, po e përmendet që i keni 60 ditë në dispozicion, po dekreti është tashmë në rast se gjykata kushtetuese nuk nxjerr masë të përkohshme, i bën që zgjedhjet mbahen mas largu 45 ditë. A merrni pjesë vetëvendosje në këto zgjedhje tu e pas parasysh që jeni duke kundërshtuar shpërndarjen e kuvendit? Edhe tjetra, presidenti mëngjesin e sotëm tha se ndodhemi në këtë situatë për shkak të personave, për shkak të njerëzve të papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme. A konsideroni se jeni person i papërgjegjshëm dhe me qëllime të rrezikshme? Së pari, para këtij dekreti si lëndë në gjykatën kushtetuese, është një lëndë tjetër për mos pjesëmarrjen në seancë plenare e deputetëve të opozitës. Ne ishim 6-6 në sallë, që do të thotë se aty i bie edhe 54 mungonin. Këta 54 e kanë shkel kushtetutën për shkak se nuk kanë lajmëruar pse po mungojnë. Minimalisht kanë mundur të thonë për arsye politike. Ose nuk na pëlqen kandidati. Do të ishte e kuptueshme të thonë për shkak se kemi problem kategorik, kardinal me Glauko Njufcën, ne nuk marrim pjesë. S'paku ta epshin një farë arsyetimi politik, madje edhe me primesa personale s'ka kur problemi. Por s'dan asnjë arsye. Kjo nuk është e mundshme kështu. Shteti, institucionet megjithatë ndërtohen në mirëbesim. Dhe kjo nuk është e mundshme kur ti ndjehesh që nuk ke nevojë të arsyetohesh apo të justifikohesh për mos kryerjen e detyrës. Tashmë je jashtë sistemit. Kuptimi i koherencës së sistemit është që ti ndjehesh i obliguar të shpjegohesh, të përshkruash gjendjen tënde, të mundësisë ose të pamundësisë. Mirë po, të ndjehesh se nuk ke nevojë të arsyetohesh për mungesë, tashmë je jashtë. Pra, në këtë kuptim, unë besoj që para lëndës së dekretit është një lëndë tjetër e cila është dërguar mbrëm. Dhe është konfirmuar nga gjykata kushtetuese që ajo është pranuar. Tash, nëse zonja presidente nuk ka folur me emra, unë se di pse ju shkon juve mendja të kënd. Sepse veçlëvizja vendosje ishte në sallë, bashkë me Guxon dhe me minoritetet jo serbe. Vetëm një moment, do të thënë, nëse flasim për shtypje të përgjithshme, ajo është një gjë, por nëse flasim për njerëz të përveçshëm, unë nuk e di që jemi përmendur aty, nëse ju keni të drejtë, sërish unë besoj që përgjigjen duhet ta kërkoni tek ata që e thanë, jo tek hamendësimi se kush mund t'jenë ata. Dhe krejt në fund, unë besoj që të papërgjegjshëm mbrëm kanë qenë ata që kanë munguar. Papërgjegjësi është të mos zhvesh në seancë dhe ta kryesh obligimin kushtetues të pjesëmarrjes në votim për zgjedhjen e presidentit.
Qëndrej Satërçani prej Klan Kosovës. Kryeministër, nëse mund na tregoni pse nuk e rikandiduat Vjosa Osmani sërish për pozitën e presidentës së shtetit, pasi saktësisht me datën 25 shkurt Glauko Njufca ka deklaruar që ai nuk mund të jetë kandidat, pasi që është me libresë të vetëvendosjes, rrjedhimisht nëse kandidohet i bën që pushtetet për muri opozita siç është shpreh ai. Ai bën që e kandiduat për të ndodhë pikërisht kjo, pra që të mbështetet për muri opozita. Dhe po ashtu nëse mund na tregoni, nëse do të merrni pjesë në zgjedhje, sa përqend mendoni sipas parashikimeve tuaja që mund të marrë vetëvendosje, a mund të shkojë mbi 51 apo mund të ketë rënje? Faleminderit. Së pari, ne jemi përpjekur që ta gjejmë figurën konsenzuale. Dhe shtegun për propozime partijake e nisi partia kryesore opozitare PDK-ja. Ne nuk ishim për ato. Po kur na u tha neve që mund të bëhen veç se propozimet partive dhe afrohej afati kur ne duhet ta jepnim së paku një propozim, ne erdhëm tek emri i Glauku Njuftës, që unë besoj ka qenë vendim i duhur e i drejt i kryesisë së lëvizjes vetëvendosje. Tash, ne kemi ditur paraprakisht